Komuna Kamenicës do të ketë përkrahjen tonë deri në fund. Kam kërkuar besoj javën e ardhshme, e kam njoftuar kryetarin dhe grupin e ekspertëve që do të jemi bashkë në Kamenicë, do të jemi aty ku ju jeni të arsyeshëm, pra do ta bëjmë edhe publikisht që ne jemi në përkrahjet juaj për këtë angazhim të mirë, sepse është në të mirën e nxënësve, të mirën e cilësisë në arsimin e këtij komunë, që pas një dyshim pajtona plotësisht me gjithë ju anëtarët e komisionit që kjo nuk duhet bëhet vetëm në komunë. Kjo duhet të kalohet në nivel të Kosovës. Ne sa po t'i kemi informacionet e gjitha komunë, do të fillojmë që ta projektojmë mundësien e fillimit për redizim për gjithëm, që normalisht kemi obligim që t'i propozojmë komunë, sepse prapë se prapë është përgjithësia komunë dhe zhvendim që duhet ta marrin komunë. E kemi një premtim të bankës botërore, pasi që tashmë me bankën botërore në projektin që kemi në mëna ministrisë, jemi duke rishikuar edhe zgjerimin e bashkëpunimit, pra futjen e komponentave të reja, dhe një ndër komponentet është propozuar rjetizimi i shkollave. Pra, ka ekzistuar në të kaluar, kishte qenë pjesë e këtij projekti, por ishte tërhequr në momentet e fundit nga ish-ministri që nuk e di arsyet pse është tërhequr atko, dhe ne mendojmë që nëse do të na mundson banka botërore, këtë projekt i rjetizimit ta futëm në kuadër të katër projektit të bankës botërore, të fillojmë në momentin kur do t'i kemi gjitha informacionet për gjitha komunat.